Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Si shoqja e tij, Sindi nxjerr zbuluar lojën e Atdheut, hyri për të qirë maskën Antonelës. Dy ditë më parë, Atdheu largua përfundimisht nga Perputhen së bashku me Sarën, dyqja dolën bashkë si çift për të vazhduar njohjen jashtë programit. Gjatë puntatës së Perputhen, Sindi ka habitur të gjithë me deklaratën e saj për ish konkurentin. Sipas Sindit, Atdheu ishte rikthyer në program vetëm për hakmarrje dhe për të nxjerrë fytyrën e vërtetë të personazheve në studio. Ishte diçka komplet testisur për hakmarrje dhe për të qirë maskën të gjithë personazheve që këtu mbase shfaqen ndryshe, mbulohen dhe viktimizohen pas situatave të ndryshme, gjë që është e vërtetë dhe dalin si viktima para publikut, si rasti Antonelës me Lokon dhe Atdheun. Mendimi im është se ai u rikthye pikërisht për këtë gjë. Kthimi i tij ishte për t'i treguar publikut dhe të gjithë neve këtu se kush janë fytyrat e vërteta të disave. E tregoi duke bërë lojën e tij, është shprehur Sindi.